Moza kallzom. Choose. Jo, jo, I don't wanna choose, se asnjona s'më pëlqej hiç. Oh. Cila moza kallzom? Moza, moza, ku je moza, alo, moza. A është moza që kjo është ajo? Ku di që? Ku je, ku je, ku je tu aktru? Në cilën pjesë të dy mozave që i kom pa une, je tu aktru. Te kjo pjesa këtu. E ka aktron këtu, në fermë. Jo, jo, thash për gjurin. Jo, jo, unë po të pyes tjetër san. Ku je tu aktru, a je tu aktru shtu në fermë, a ke tu aktru që aty me Romirin e me Donin në podcast. Dy atje tu aktru, a, la ma keq e jashtë, a? Të merr, ej, të merr. Të merr. E rrezikshme, ja. Pse? Pse, pse e rrezikshme, a? Pse? Je shumë e rrezikshme, mozë. Asgjë s'kam bërë me rrezikun tim. Hiç, një hiç kam bërë. I kjo është kem donës. Ta afrojnë kamerën, ta shofin a është e vërtet, do dali që gënjen. Se s'e kita dot, se ti ishe shumë i fort. Se do dojsha me qef, po. Do dojsha me qef mi godit. Për zotin, një gërvishtje prapanice kisha pas dasht. Po Do më thonë, unë e pas na pështu donën. Po, bëj ça dush ti, thuj si dush, po fakt është që s'e kapa dot. Kisha qef me Ti e ki kap, një herë s'e ki kap, dy herë e ki kap. Asnjëherë, as fustanin rrezik s'ja kam prek dot. Ani, ani. Por, ajo dinte, s'është hera e parë që ajo di. Çuditem. Pse? Kaq të ri dhe din. Ha? Din, din. Për shka? Din me. Ku shpjego më? Din me shka, din mund zërë nga... di unë, se ça është pjesa tjetër, po ta disha pjesën tjetër, disha dhe unë, po din me. Po më fol me si filozofina pa lidhje. Unë shpun për lisa ti përfshisa me mozë. Unë shoh po të vës ti shoh po ma kthen përgjigjen. Shka din me, din me lujta, din din mu nxerra, din mu viktimizua, shka? Se di ça është ajo botë, nuk e kam përjetu asnjëherë. Aha. Okej. A mendon që je dalë keq? Po hiç. Po për popullin po të intereson. Në zemër. Këtu di. Shpirti. Sa e bukur ishte ajo muzika jote më shkatërroi. Ah, shumë e bukur. Sa sa po e krijova? Mm, e pash. Du me shkru kongë tash. Ërë më qepi gjumit, flajti vetë. Tallet Romiri me buxhetin personal, thot merrja gjithë ato portokalla, thot se i ka aty në arkë. I thot, do t'i marr portokallat dhe limonat e mi në dhomë gjumit. I thot, Liri atyre, dhe pastaj i mëson, merrini ato të gjitha që janë ke sunduku Mozës, është bo sunduku, sunduku Mozës. O ç'bohet aty, është kryevepër. O pe knaqesh ti çka ki bo. Shumë objekt koti, puno. Kot objekt. Mos keni parë se jam ziba, mos keni parë një xhaketë lëkure? Që po pat në xhaketë lëkure më lajmëroni. Një të Olës e kom pa. Jo të Olës. Është një e gjërë e imja. Edhe unë një të Adit kam pa. Oh, sot i vole, ba. O, sot, o, sot. Jepja Mozës që rrin kot, se Adi që punon vetë e fiton. Jashtë apo duhen me se s'bën frigorifer? Frigorifer, a? Avokadot. I think mundesh mi lon. Besoj që po, se e kanë shtresën e, e fortë. Po pra, se Vish janë pyete shumë dikon, pyete dikon ma të fushës. Sa po, është po ngom. avokadot, po. Ja s'po mujshim i bona këtë gjest. Ngom, Ha? ngom. Thash më shku mi qu n'frigorifer atje të Ha. Po ta i nuk vrejen. Ani lypni edhe i frigorifer. S'po të pëlqen ngom ngoma? Më pëlqen shumë, Pëlqen shumë. shumë. Një gjom. Jo, Ngom. ngom. Ngoje. S'është për atë, po është shumë budalle si fjalë. Gom, gom. Do më thonë ti e ka kesh me Jam shumë e gegnishte. ndjeshme me aspektin fonetik. Je ka kesh me gegnishte. Jo, edhe për ke ma, ajo u bu bu moj mami, se përdor njeri, po i kam shumë qejf këto budallalliqe. U bu bu. Ça ç'pun ke me gegnishtën ti, unë jam geg për vete. Po gegnisht është ngom. Po pëlqen, fonetikisht pëlqen. Po ti tham qeshet të ngum ngum. Po se është gum, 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 gum. Sikur e han fjalën, jo kur jo sikur e nxjerr. Ngom. Qepe. Qepe. Pse? Se është shumë e bukur. Po ngom. Po qepe pra. Po ngom ti herë. Po rri se të erdha. Ah, Rri. vjen po nalesh këtu. Dakor, atëherë s'vi. Ngom. Vëj kufirin aty s'vi. Ngum ngum. Nuk punoj me Po me dogan. të qitë, ma e në mend që po të thom. Po plasi. Do dalësh, pastaj do më kërkosh. Jo, as i fije, qëtu jo, jashtë I po. fije, po i fije. e, Që, i, qëtu as një fije më nxis pres me të pa jashtë, ishalla. Jashtë po, ko me të thirë ku je, ku s'je më arë me dalë me ty me pi kafe. Kafe. Dhe sa herë të vi në Tiranë, mos, mos thirrsha me pi kafe, qeni më i madh i botës kofsha. Por, qëtu, zero. Me qatë mozën e kisha pi ka i kafe për dit. Me qato që e pash prom. Kuku sa mirë ke. A ti këtu pi bën 4-5 karaktere s'po muj, sa po bona shoqe me ty? Sa po bona shoqe me ty? Ti shok me mu. Sa po të bëj shoqe, po e pri, apet po më bën nervoz, se shumë e keqe. Tash s'pe di a pi lun që të liksina a ki për një ma mrena vetit. Na shpirtin e kam të zi krejt, bloz. Si kjo bluzja e kam. Ajo është, ajo është blu. E kuqe. E kuqe kjo? E kuqe është në fakt. E gjete. Kjo është e kuqe. Flak. Po lëshon zjarr. Ja, po thu të zi si kjo, po thom kjo është e kuqe. Kjo është flak e kuqe vërtet. Mm. Po si e gjete? Si e gjete ti që është e zezë që ajo? Unë të provokova, po ti ja gjete ngjyrën. Edhe unë të provokova. Po e gjeta pa iri ngjyrën. Qa kënaqësia. Ka dhe surprizë, si tha ajo. Ma ki kallëzu, sa surpriza fare, mo. Kanë maru surprizat. Pat mjaftueshëm surpriza, po mos ka. Më dukesh si një maune në trak. Ha? Si një maune në trak. S'po të kuptoj. Ke pa maunet që ecin në drejtim në rrugë? Shka janë maunet? Maune janë ato skotat e mëdhaja. Gjigante. Që transportojnë. Po, shliper. Edhe ato duhet ecin vetëm trak. Në, në rrugë, me një fjalë, se po dolën. Që je ma unë në trak, bravo qoftë. Shka s'pe din edhe ti. Po, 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 ja, kam pa ca gjëra kështu, shof. Edhe sa dola në dritare e pash i lepur. Një lepur? E pash. A shkove me kap? Unë isha aty, tha ti e pe nga dritarja. A e ki zonë leprin? Le, një lepur më kapi mu sot paradite ke ura. Më doli më zoni rrugën, se unë vetë s'kam kap asnjë lepur. Gjeta tre vezë ke koteci i lepurit dje. Po. Ja dhash Sarës. Jo, i kam gjetë sot mëngjes. Ja dhash Sarës. Dhe di ç'bëri, më dha një vezë, tha do t'jap unë një nga këto, tha. Edhe më dha një vezë akull të ftohtë frigoriferi. Shumë e çuditshme. I thash, po unë t'i dhash tre vezë të ngrohta, ti më the do t'jap një. Tha, i futa në frigorifer dhe u ftofën, po koha ishte aq e shkurtër sa s'mund të ftofeshin. Kështu që ajo ma ndroi vezën. Po edhe ajo e pulës është. Ha? Edhe ajo e pulës është. Po ndryshe është një vezë e ngrohtë, ndryshe është një vezë frigorifer. S'ka problem. E pse ajo për ti? Pse s'i mshefe si plot gjana që i mshef? S'e di, sa është ja bëj pak qefin. Shka je e nishme? Po ajo absolutisht, absolutisht nuk e ndryshon tipologjinë. E bëri tolerancën sipas metodës vet. Nejse unë s'mendoj shumë për këto. Po. Me kon të rrihet mas shumë dishtu? Me ty. Thumi, thumi a pesë emra. Po pse do pesë ti kur nuk ka... Ti mu s'më rujte aty te, te loja, rujte bujarin. Po tashi... Vazhdo. Tashi edhe unë jam trak. Vazhdo në trak, ti kallëzo me kon të rrihet pesë persona. Adi, Adi. Jo, jo, Adi më së më si filma, Adi, po, okej. Bujari. E pse po më i kërkon këto emra? Po du me i ditë, po, më marrë informata pak për te. Me ty më shkon muhabeti të gjitha. A? Me ty më shkon muhabeti. A, do mi qu qështu krejt ferma vipin ti të mos bo muhabet sana. Na lujmë lojna ti qohesh X e të zabarku. Unë kam bo gjithë ato budallalliqe sipas qefit tim, si kam dash. Veç budallalliqe ki bo ti sipas qefit tënd. Po, si kam dash. Asnjëherë s'ke konë pjesë e grupit. Po pse re? As në sfida, as në lojna, as në rregulla, as në dënime. Se ça bëra dje ke Toyota, kush u lak, kush ma futi zorrën në bark, se atë maj mend të funit. Pse fitun ato, kush hypi, kush... Kishte një gocë dot që i vuni kamat aty siç i vura unë? Ti u fitova, Ti, ti u fitova? Atë po, pastaj bëra dhe një gjë me fshirësen e xhamit. Po s'ja kam tregu njeriu. E lëpiva me llap. Kot me demek, bëj gjëra që bëjnë efekt ke njerëz. S'është e vërtetë, disa performancë që kam bo unë, s'e ke idenë. Po s'ki najt me grup asnjëherë, asnjë muhabet s'e ki me neve, veç në prime fol me neve ti. Po ça do Gjysës as emrin nuk ju din mos. Ore, po Iliri natë për natë këtë muhabet ka, kush do nominohet, kush do nominohet. Ani do më bo muhabet ti. Po tashi mos bë plane thonë ke ne se tall bythën perenia. Zoti thot, ti bën plane unë e keshi. Ne kemi më keq. Ne kemi më keq. Kështu që ai bën plane kot. Për ç'i po, bën ato plane? S'është plane, muhabet, nej debat, nej. Jo, muhabet bëj unë. Dinamik. Muhabet bëj unë. Po s'bën se ti çohesh. Ja ç'jam tu bo tashi me ty, s'po bëj muhabet? Po lej mër të bojnë çka dojnë, ti kallëzo mu pse s'rrin me neve, me kërkon s'rrin. Ore, unë kam nejt me gjithë. Po kërrin, kur t'jena të ndamë, e më zanë mu, qëtu bën muhabet me po mu? Po di si është formula e muhabetit? Dy bëhet muhabet, tre janë shumë, katër është kot. Katër është kot. Po, ne dhe kot që ashtu me bo pak humor, po, pak... Po s'di me nejtë kot, unë unë jam person kreativ. Nuk mund të rri kështu kot. Po ti fol kot sot mund është me mos? Po pse të flas kot unë? Nuk e di. Unë bëj sikur flas kot dhe ah, kot. A, do po, mund t'i bën. Bëj sikur, po në atë kotin ka shumë substanca ploti, kështu janë të vogla si gurë zmeraldi. Po i kuptoj, ne, i kuptoj mjaftueshëm. Prandaj që jam i mençëm mjaftueshëm me t'i kuptu. Por. Ti ja din që gjysës e ma tepër nuk ja din as emrin. Banu, fermerëve. Unë besoj që tash ja kam mësuar. Okej, hajde thuma, thumi fermerët. Gresa, Ola. Qysh e ka emrin Ola? Fabiola. Bravo. A ti e ka kollaj se e ke aty. Adion, Vanessa, Moza, Liri, Blerina, Sara. A ne? S'i shof atje. Po thumi këtë... Di që është Jaka, është Romiri, është Bora, është Soni që e shof, është Visi, është Blerinën e thash? Edhe dy i ki. Edhe dy kam? është një i shkurt edhe një i gjatë. Femër, mashkull? Një e shkurt dhe një i gjatë. Ua, Indri. Po. Po kjo e shkurtra kush është? S'më vjen ndërmend. S'më vjen ndërmend, them se s'e shof. Duhet që ta shof që të kujtohem. Sot që i giro shkelm. Ua, bufi. bufi. Ua, bufi. Po i pas jam rëndë me demek shqelë. Bufit. Ja, e pe që i di? Cilin, po, po i kim mësu, Indri, sa që e kim mësu, pra, dy dite, si sa dhe Po nga... Sa dhe kim mësu që është i gjatë, se qatë s'e ki pa e që kënë e pare. Po rri në lavaman me kokë, në lavaman gjithë kohën. Bile edhe ti, po çuditem që... Ai thu me pas banor që si ki qef. Po ku çaj... Ku çaj kokë unë i kam qef, s'i kam qef, pse duhet mendoj unë për këtë gjë. Unë s'mendoj për këto gjëra fare, more. Ti e kupton që s'mendoj unë për këto gjëra fare? Unë ndjej, unë nuk mendoj. E për konë s'ndjen. Pes fermera që nuk ndjen për ta fare. E ta më sheli derë, se s'bën me të një. Shiko si don të më komprometosh. Po du më bo muhabet më me ty me të njoft. Po pse lloj ky lloj muhabeti, Po ç'muhabet çfarë është po du ky? me të njoft, a do me t'i kallzu në pes? E di si i thon kësaj muhabet para qende. Nuk e di çka do me thonë, hajde dilën. Para qende është kot. Ani kot, unë po du muhabet kot me bo. Fol. Jo. Ti që ke i pamëshirshëm. S'kam mëshirë. Apo ta dish që ke unë s'të ecën. Ha? Nuk të ecën kjo. Ku? Pamëshirshmëria ke unë s'të ecën. Pse? Se po t'jetë për ashtu dhe unë jam. Nuk je kur ma pamëshirshme se unë. Lehtësi. A po do më shty me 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 që kë? gjona, Lehtësi. me me Pse likësia. duhet unë, pse duhet unë të determinohem për diçka që unë nuk determinohem? Bile kënaqësia e jetës sime është që të jem e padeterminume, e hapur. Po, a? Vetëm ajo më pëlqen. Okej. Determinimi është si një burg me kangjella. Kush mendon që del të premten? Ku di gjë unë, a jem terezi, ti ça pyetjesh bën ti. Hajt pimi kafe turke, kthejmë filxhanin e ta them. Që ku di unë? U bërë serioz tash i ma prishe gjithë lumturinë. Isha shumë mirë në budallallikun tim. Po na s'po jena mirë. Kush na me? Femra tjerë. Shkoni dhe erdhi akupuntura. Budallallikun tënd. O, sa qef që është budallallikun tim, sa rahat. Për ty e qef, se për nas po është, për ty edhe për ata që shohin video 20 sekondëshe në TikTok. Për ne s'po është qef. Sa shumë bukuri e mbushur me vetmi në kultësi. Hajde, hajde. Urime vit i ri për e madhja Shqipëri. Piano, vram, vram, Do të vram, vi, do të vi, vram, të më vram, marrësh vram, nëse vram, ti. vram, vram. Pianoja, mbaj mend nga ty dhe qoftet e mrekullueshme, vram, Kurrgjë vram, tjetër, vram. a? Tjerat janë kot fare. Vram, vram. Unë jam e bindur që ti s'ke asgjë këtu. Qysh po mendon? Je free këtu. S'po të kuptoj. Ka, do me thënë gjithçka këtu është e mbijetesës, po ti s'ke asgjë këtu në S'po këtë të fermë. kuptoj, shpjegoma. Ti je, ti je ato, e hu. Eu. Ja, spjegoma dhe se tash ti po thu ti s'ki kurgjo këtu. Shka po, do me thonë? Do me thonë, ke shumë botë, po bota jote nuk varet nga ferma fare. Fare. As e diskutoj. As e jotja. Besoj. As e asnjonit. Se asnjoni, asnjoni s'kena mu bo fermer shtu, nashta ku t'i bojmë 60 vjeçe po. Ndoshta, nuk e di. Unë s'besoj se ka diçka fundamentale vërtet në gjithë këtë show. Përveç gëzimit showt, asgjë tjetër. Edhe i herë se s'niva? Këtu ka gëzimin e showt, po. diferencimin e showt, po. Po është ka i show. E shka s'ka më në kurgjo këtu, pse po thu ti ke veç pianon edhe qoftet? Këto janë fundamentale këtu. Gatimi shumë i mirë. Po, u çudita sot se s'e besoja që ishe ti që po e bënte muzikë. Thash ta shoh kush. Unë jam producent, Moza. Po ishte e bukur shumë ajo sot. Po unë jam producent, unë krijoj muzikë. Po s'është puna producent mund të jesh, po tipi i muzikës ishte ishte Unë i krijoj këtë llojet e muzikës, këtë zhanret, këtë tipet e muzikës. Tjetër san që Ja që ndodhi, ajo që Stresi më që po ma pëlqeu. jep, një mu s'po më len mu kon kreativ, po Pëlqeu shumë. faleminderit. Ajo më pëlqeu Kam ka plot këngë që të pëlqejnë, që ty bëj kini, që i Ajo kum ajo bone, piano ishte shumë e bukur. Ajo piano ishte shumë e bukur. Nëse marrë më kallzu këtu sa mirë di mira pianos, sa... S'është puna aty. Jo, veç për veti po fol. Është puna me kape atë elementin e, e tjetrit, se çfarë është. Se nuk duket se njeriu shumicën e kohës komunikon atë që është normative. Ka frikë dali nga ajo dhe janë shumë pak indikacione, domethënë gjëra që ti mund të zbulosh që ai është ai person ose ajo persona. Siç mund të jetë gatimi, siç mund të jetë një piano, siç mund të jenë gjëra që nuk kanë gojë me fol, po flasin. Kurse fjala vetë është mashtruese. Normal, po që ata s'folin në shumë. Edhe mirë bë. Që na kam punu sot akupuntur, më ti nuk e ke ide. E di, si u bona si një gomardare e madhe fryrë, nuk e di se ça na bëri ajo. Doktoresha Joana ishte shumë e mm, mirë. Femën pas ka qëllua? Po, ishte shqiptare që jetonte në Athinë dhe vinte këtu një herë në muj, ku di unë 10 ditë për pacientët. Shumë e mirë ishte. Një herë në 10 ditë. Rrinte 10 ditë, më duket që mblidhte gjithë pacientët me probleme. Edhe e kishte ke spitali Amerikan 3, atë. Edhe, po ishte shumë, shumë e përgatitur. Shumë. Sepse dinte gjithë, gjithë procedurën me emra, me... Nashta që është puna që a e qenë njënë në gjoma, a ki ftoft, a ki po më nxehtë? Ajo zbuloi që unë kam ftofje të fshehtë thellë në stomak. Kjo është të fol tjetër sand, po më a e qenë njënë në gjamë. Ta hapi tashi? Po, a mundesh, a mëse ki ftoft? Jo, s'ka gjë e hapi në një që e kam larg, edhe që të bëmë Jo, ato që unë hapi vetë, muzë. Po ça do ti, do këtë? Jo, për këto hapi vetë. Po pse e hapu? Nuk të lodhe, jo, më shena fol. Shtriju, shtriju. Faleminderit. Që ka Sara këtu? Më fal, Gresa. Sorry. I ngatroj këto. Ej. Soni! O Soni! Që në kemi hapë. Moza ishte krasni, koha. Knaqësi, kaq pak sa folëm. Shpresoj të mos flasim më. Dhe i del. Na lujte menç për zotin, na ja ke hap dhe këto flokët tash, s'di ça të bëj robi. Sa e mirë, a, bukur, a? Bukur shumë. Faleminderit. Po, bukurinë për vete ke, se ke për tjerët, kështu Jo, që. mu s'më duhet, ke bukuri fare, në kopë bukuri ty, po Po s'una. mirë, na jep me qera borxh në ditën, kur Ha? në punë. One kill.